Inaugurimi i rekonstruksionit të teatrit të Firit, ku për gati 3 dekada ka dalë deputet, riktheu Gramoz Ruçi në publik si rallëherë pas tërheqjes nga politika. Arti dhe teatri u bën bashkë me bashkëpunëtorët në Partinë Socialiste. Por në teatrin Mbyllis kishte fest të dyfisht. Aktori i mirënjohur Luftar Paja festoi 80 vjetorin e lindjes, ndërsa kolege mi që uruan atë me këngë tortë e qirinj. Paja u dekorua me titullin qytetar nderi i Mallakastrës, ndërsa të gjithë vlerësimin dhe arritjet e tij, ai ja deklaroi publikut që si rallëherë tha se e ka lënë pa fjalë. Nuk di ti shpreh emocionet, mi shpreh zemra me këta njerëz të mrekullueshëm. Është gjuna që mos i kesh në zemrën tënde, sepse këta janë njerëzit që të kanë rritur dhe vërselitur me të gjitha kërkesat. Emrat të njohur të skenës ju bashkuan për shtëpinë e re të artit në Fier, e cila ju nënshtrua një rikonstruktimi të plot, për herë të parë që prej krijimit në vitin 1971.